just mal den Sozie allen je her et nachet pranu tana i padetet adhurimet që kemi bë gjatë muajit mallnushëm të Ramazanit. Me shpresën se i madhi Zot do të na shpërblej këtë jetë por edhe në jetën tjetër. Në jetën tjetër është më e rëndësishme. Edhe ta kenë prit shëndoshë mirë Bajramin, ti ke gjetë shëndoshë mirë në familjet e tyne. Të gjallëve shëndet atyne që nuk kanë arrit që të presin Ramazanin dhe Bajramin, Zotit të qoj magfiret, falje, rahmet, dhe nga këtu gjithë besimtarët ju uroj të mundohemi sa më shumë që të jemi tolerant me njëni tjetërin, me besimit e tjera, me ato të cilet edhe mendojnë nërësh, por që janë edhe brenda besimit islam, nuk ka si për problemi sepse diversitetin, shoqni ashtë edhe duhet pranohet, kush ka një farë mënyre, një mendim edhe nërëshet dhe mëhon të jemi edhe tolerant, sepse feja vetë është tolerante, vetë profeti a.s. në ka mësu që të jemi tolerant, edhe sa herë që kur ka pasë ndo një herë edhe ndo një rast, me dikana i dëmohon është tregu shumë tolerant edhe në mëndim, dhe më thonë, gjëha që njavë në ujitët si shëqni. I madhe Zotë të qoj pacen ku dojnë në botë, si do mos në ata vendet të cilet vojnë për pacen, ata vendet të cilet sotë ndoshta nuk kanë se ku të qëndrojnë shpijet të tynë dhe kanë marë rrugët. Kur beti ta, si të themi, dhe më thënë rrugët si muhaxhir, si refugjat, i madhi Zot të detyruar, i madhi Zot dhasht paqen për ta dhe gjithë të cilit jetojnë në vendin e vetë, aty si i ka hije.